Ուստի այ պրկետ կատաղորի, տորբ, տորբ մոմալ մեմ է, ատո կան ետեն է վետը, կան շտետեն է վետ, պսե ամս պի աշկան տիկուս ատեղ մեմ է պարը մեմ շկոլա, մեմ է ետ միրա, վալայա, պաշալլա, նսյով սե նեկ իմ է ռոգտ 500 €, Mosu bana ti të lutë futbol, rogën mujore, 100 €, fmi të dabër shkolla atje, ketë në regullë, ta është politikë në banë mu, drejta kërkat. Po leni drejtë, shkon Afrikë atje. Mosu lutë futbol, shkon Afrikë, flejmë ato fmi që s'kanë bukë me hankë atje. Rina për male me Luana rri, jeto, shifën një se është padrisia. Anzo, da, Gjermanë të Europianë të Amerikanë, do shta thëmë, dhe di pak më ka hija, më kur do shqiptare, di, më nërë më vërë. Qërë, këtë rrasë nuk ka, i ka hije si ka hije, nuk janë kretë Amerikantë, ka disa shumica, nuk bilën me kështo filozofia. Edhe në Amerikë e këndër shqiptare, pas me ndërë që në Amerikë e lejon një kështë. E, më vetë në kam... Ka qarë, që pa edhe në Evropë edhe... Disa shqiptare, kur më nërë me përgjë shkatare. E, shqiptare, Ja e pasherë në fundit, shenjat, i kishë bërë njani, një frivozë, se po të duhë një përmejnë të, se po më atësonë në evokat në dikatë që ndjathë të arapt edhe në të majtë futbolit, më thonë arapt s'kanë lidhe me futbol, e shqiptarët në monë në e knatëshëm. Nuk ka pa lidhja, nuk banë kështo, pëse me në smu? Pëse Kina, 1.400.000.000, kanë lidhe me futbala. E pëse Kina në kur në resë ki këndrështu? India, ka lidhe me futbala. Pse indinë, përse që ka ko lidhe Argentina me Katarin? Ne në fundë-fundit si musliman, si shqiptarë që e mëllë, me Zvicën, që ka kena lidhe? Por që ka shqiptarëve që janë lujnë futbol dhe ka Zvicëve këtë jemi? A se shtu? Në bramë, përse e mëllë Brazili me Serbinë. Ta shne emocionalisht ka Brazilina. Por që ka problemeve që i kena me Serbinë. Janë do disa punë që kanë emocioneve, ta nuk... Une që emocionalisht jam ka Saudia. Atje kom studiuj dhe duat popullë, kom qef me fituatën. Ama, kur lunë Messi me krejt tjertë, unë ka Messi janë. Ka Argentina, më qenë. Kur ka lujtë Maradona, në kohën e Maradona, se më në 48 vitë, kam unë ka Maradona, kam qenë. Por shemëllë, dhe të kishë lujtë kundra Shqipëris, Bon Vaki june, si sportist, jam duke folë, sam duke folë me emocionin. Bon Vaki ka Argentina. Se ka sporti, këta, në disa punë, që këtë varet si i kuptojme. A nuk bën me bo politikën, këta punë. Katari ka regullat e veta, promovon familje, promovon ty tash me shkua tje, thoti se s'ke vend tjetër. Shko në Kinë, ma ne kështu. A ka mund si në Kinë me do t'ju? Bile bëllë se Arabët janë demokratë, thonë. Jo valla bëllë demokratë janë. Pilon edhe me veshë krizata. Po, e pa, si dha të fote, e pa, s'nukën pëlqeti, tash edha i, gabim e ka. Tash në stadion ti me atë veshën e krizata, atim... Luftrat 272 vjeçare kanë... Jo, do shta me thonë që Arabët... Por nuk e kanë bërë problem se ato e dinë që provokime tullë të këtë janë, s'ka nevoj të ashtë. Këtë do që flasin për të që është tje, dyku është kome në lafdru, dyku është kome në... Ashtë, normalisht. Po unë përdo me thonë që nuk gudzem ne bile si shqiptar me minda popoj dhe njerëzit. Në me thonë, ata që në ndihmojnë, në du të me mi përkët. Ska nevoj me ishajt me në shmu. Më thonë ne me kretë botën të ndihë, ne jemi popull i vogëlët. Për në Balkan jemi popull i madhë, 10 milion, s'ka për në botë, jemi popull i vogëlët. Nuk u dzem ne me unë, pëse me në Katari o fuqim ekonomike. Me kujtu ati princit, para me dhe me në dhonë 10 milion me Shqiptarët në Kosovë, me të njëri. A valla i mirë që nga. A sigur e miratët, a ndihmu në Kosovë. E këtu ndimojnë në Shqipërije, dunë me bëhatë ndurë sa tje. E to i kanë të mirat e vetë dhe kanë gabimet e vetë. Edhe nësi popullë kemi të mirat e tonë, nuk ka njeri në botë dhe popullë që s'ka gabimet. Bëra që ka ke përmendë, gabimtari mëjë mirës të Shqipërije. Nuk gëzem në Shqiptarë të në shkëllim. Si ka njerës, informatat i qëjtë, të mëndonë që këto gazetarë që e shojnë për ditë arabizmin si popullë, a nuk e din arabta? E din, po ato bëllë, për që imë të Turqinë, se e shajtë. Arapt, tapë, pas të edhe Turqinë, janë isë me shajtë, ati me posë mundësi dhe neve në shajtë.
Po frigohen se zdin që ka me bo se në shqiptarin. Po nuk në do në atë, pësina musliman nuk në do. Ska lidhe kjo me qështje komtare. Si do qoftë, Allah në ndihmon, isha Allah neve të gjithve dhe këta që janë kështu pak labil në këtë punë, isha Allah ju zonë. Atë ma mirë me uzu se ne musliman nuk në hojim me bo dua për të keqë, se duke me bo dua për të mirë. Sante cilat lojen? Sante e servis. Velsi me Iranin që ka boni, vis pak të të shofim. Vis pak të shofim se në gjumane në falem ne. 0-0-90 plus 4 minuta. Në ora di Katari me Senegalin. E ta është ka me qenë ne përshimë, ka Katari ka Senegali? Ka Senegali. Po ka Senegali që unë ka Katari përshimë, se unë kam studiu nga disu në Arabika. Gjë dhe ma ofër Katari për Senegali. A më stadio mane nuk është si lëndu. Hollanda me Ekuadorin në ora 17 dhe në ora 20 Anglia me Amerikën. Kjo lojë interesant. Anglia si më një kohë ka pas koloni Amerikën, apo? E kënë dëgju këtë. I harajnë të mame. E kënë po filmin të të ne, i thëshë me përva Severjuk. Verjuk. Verjuk dhe? Jugu. E. Më një kohë ishtë Severjuk atë luftën që e kanë bo, mirë po. Zotin andi mafti, shumë. Salamu alaikum. Aleykum, salamu alaikum.